Keramet, arrora të për këtë Shqip është me të ndëru Zoti me diçka, me të ndëru, me të dhënë diçka. Aliu radiallahu anhu nuk ka një asftot asë nëzit. Ska një. Në pikë dimnit, ku ka shku në për beteja dhe me pas bore, akë dhe ngrin, Aliu radiallahu anhu ka një, me një, po thamë kështu, majtës që thojmë, ne, ska një, kur gjanë. Por në pikë dverës, mi pas dhënë një bund të lesh me vesh, prapë ska një. Allah azza jalla ka ndëruar me këtë se ka pas gajle. Ka pas për sahabëve, cilët me ditë të tëra s'kan ngrënë dhe s'kan pi, Allahu xhalla shanuhu i ka majt. Keramet me të ndëruar Zoti me diçka. Kur të mrim në ibadete shumë lart. Ama ka keq kuptim të kerameteve, ku disa nga sektet islame, më thojza, menojnë që kur të mrim një grad njeriu, pastaj më nuk i ka borx obligimet. Mos u fal mo, ata thojnë, po më keq kuptoni dikush. Hoxha ka thënë mos më fal. Ata thojnë bën mëse na me pirë aki. Bën me bë harame.